Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Dekretimi dhe fillimi I tij I punës shkaktoi një furtunë të vërtet politike në Shqipëri dhe ndoshta përplasjen më të madhe institucionale, po gati dhe kushtetuese në vend në 28 vitet e fundit. Por nga momenti I dekretimit dhe deri në momentin kur ai mori detyrën, Sandër Lleshajt I është dashur të përballet me situata nga më të vështirat. Unë kam kënaqësinë të kem sot në studio ministrin e punëve të Brendshme, zotin Lleshaj. Faleminderit që jeni me mua sonte. Faleminderit Mirëmbrëma. Padyshim që kam shumë gjëra për cilët dua t'ju pyes edhe për jemi të shkuarën, po ndërkohë vërtet gjatë periudhës që ju keni marrë detyrën ka ndodhur ngjarje vërtet të rëndësishme. Unë do doja ta nisja zotin ministër me përjashtimin apo përzënjen nga Shqipëria, le ta themi kështu, të një ambasadorit huaj, bëhet fjalë për ambasadorin e Republikës Islamike të Iranit dhe një prej drejtuesve, me sa kuptojmë ne, akoma nuk e dim të konfirmuar apo jo, një nga drejtuesit e shërbimeve sekrete apo të sigurisë të atashuar pranë ambasadës. Shteti shqiptar, sot qeveria juaj mori dhe urim të drejt për drejt edhe nga presidenti Donald Tramp I Shteteve të Bashkuara, ndërkohë që një ditë më herët e përshëndetën këtë fillimisht Jon Bolton, këshilltari I Sigurisë Kombëtare, presidenti dhe më pas Mike Pompeo, cilët nuk kursyen lëvdatat për rreshtimin e Shqipërisë për krah Shteteve të Bashkuara në këtë qëndrim në ashpërsim e sipër prandaj regjimit mullave në Teheran. Por si qëndron e vërteta e përzënjes së këtij ambasadori, që jo vetëm në këto 30 vjetë, po me sa mund kujtoj unë, ndoshta është hera e parë që shteti shqiptar largon nga Shqipëria një krye diplomat. Lajmi është bërë ditë tashmë dhe dihet botërisht që ka ndodhur një dëbim I 2 diplomatëve të ambasadës Iranit, për arsyet që janë bërë po ashtu publike, arsyet të Sigurisë Kombëtare. Fakti që ky vendim, ky lajm ka marrë vëmendje të madhe, ju përmendet që nga presidenti Tramp apo sekretari I Shtetit Pompeo apo këshilltari I Sigurisë Kombëtare Bolton, do thotë që bëhet fjalë për një vendim të rëndësishëm që ka marrë qeveria shqiptare në shërbim të interesave të sigurisë kombëtare të këtij vendi. Ju dini që ne kemi marrë përsipër të pranojmë në Shqipëri një numër të konsiderueshëm qytetarësh të Iranit, të cilët kanë qenë në rrezik imediat për jetën e tyre, për sa kohë ishin në Irak. Shqipëria ka pranuar që I ka pranuar këta qytetarë iranianë në Shqipëri për qëllime humanitare, me qëllim që të ofrojë streh dhe siguri. Por dihet që këta qytetarë iranianë janë edhe pjesë e rezistencës iraniane dhe ky fakt ka sjellë që një pjesë e problematikës midis rezistencës iraniane dhe qeverisë së Iranit të spostohet në Shqipëri. Do më thënë, janë shtuar dhe rrisje të caktuara që ky tension, ky konflikt midis këtyre dy palëve të transferohet në një farë mënyrë këtu dhe me qëllim që ky rrezik të mos ekzistojë më në Shqipëri, pra që ky konflikt ndër iranian mos të jetë edhe një konflikt I mbartur në Shqipëri, qeveria shqiptare ka marrë vendimin për cilin ju dhe publiku I gjerë është njohur. Por e thënë kështu, përkthimi thjesht I kësaj është që ambasadori I Iranit ishte, themi, përgjegjësi kryesor për, themi, rritjen potenciale të rreziqeve të këtyre përplasjeve. Pra, bëhet fjalë për gjesa ju si qeveri keni arritur tek pikat që të përzini ambasadorin. Kjo do të thotë që nuk bëhet fjalë thjesht për çështje vlerësimi, bëhet fjalë për fakte. Pra, bëhet fjalë për përpjekje reale për të organizuar incidente, përplasje, sulme, akte terroriste, apo jo? Sigurisht që ambasadat, gjithçka mirë që vjen nga ambasadat, apo dhe keqe, lidhet me ambasadorin, I cili është titullari çdo misionin diplomatik. Në rastin konkret, ambasadori është pjesë e rëndësishme e gjithë shqetësimit që ka patur qeveria shqiptare dhe partnerët ta ndërkombëtar. Ju lutem të keni mirë kuptim që derisa flasim për çështjet e sigurisë kombëtare, unë nuk kam mundësi të ekspozoj fakte të cilat mund ngjallin kurreshtje por bëjnë dëm. Jo, patjetër, por sigurisht do të thotë që procesi hetimor është në vijim? Sigurisht që asnjë veprim I një qeverie të përgjegjshme, si qeveria e Shqipërisë, nuk mund bazohet as në opinione, as në pandehma,
por është i bazuar dhe në evidencë të qartë. Për cilës me cilin lidheshin rreziqe potenciale për sigurinë e vendit. Pra jo thjesht me mekët, pra nuk bëhet fjalë thjesht për një për themi aksionet planifikuara thjesht kundër mekëve, po edhe ndaj sigurisë kombëtare të shteteve shqiptare apo jo? Përderisa mekët janë këtu, ata janë pjesë e përgjegjësisë tonë. Ata janë nën mburojnë dhe nën përgjegjësinë tonë të sigurisë. Patjetër. Sigurisht që ata paraqesin një risk, ardhi atyre në Shqipëri, paraqesin një risk për arsye se ata kanë qenë dhe vijojnë të jenë të kërcënuar. Dhe këtu ka fakte botërisht të njohura. Po, ndjes që insistoj të pyes, unë mirë kuptoj në përgjigjet tuaja të rezervuara, po mirë kuptoni dhe mua në pyetjet e mia. Personi i dytë bëhet fjalë për cilin ka ende dilema spaku deri tani. Personi i dytë, person diplomani i dytë, pra është vërtet një person që lidhet me shërbimet sekrete iraniane, pra që punon për ta, nën petkun e diplomatit këtu në Tiranë? Unë mund t'ju them vetëm kaq që me vendimin e marrë qeveria shqiptare ka kontribuar që siguria e vendit të jetë më mirë sot se dje. Po përse, le të themi, pra duhet ka qenë një gjë shumë e rëndësishme derisa solli një reagim kaq të jashtëzakonshëm edhe nga presidenti amerikan. Në qoftë se keni ndjekur me vëmendje zhvillimet e fundit në Europë, keni patur evidenca të ngjashme edhe në vende të tjera të Europës ku antarët e organizatës MEK kanë qenë të kërcënuar nga shërbimet e sigurisë. Kam qenë në Paris, zoti ministër, këtë vit. Dhe ai eveniment ku ishte dhe lideri aty Rajavi u kërcënua që do të sulmojë, mos gaboj, 2 diplomatë iranianë në Austri u arrestuar. Pra, ka një interconnection, ka një ndërlidhje të këtyre ngjarjeve? Nuk mund të flas për ndërlidhje, mund të flas për një tipologji të ngjashme në incidentet e ndryshme të ndodhura nëpër Europë që lidhen me të njëjtin subjekt, pra me mekun. Pra kemi një tipologji ku antarët e forcave të sigurisë të kamufluar në petk diplomatik kanë tentuar të krijojnë incidente për sigurinë e vendeve të caktuara. Dhe Shqipëria në kuadër të këtyre masave parandaluese dhe kësaj përkujdesi për sigurinë e vet, ka marrë atë masën që dje u bë botërisht e njohur. Zoti ministër, a është kjo masë temi e vëzhgimit, e ruajtjes, e survejimit për çështje sigurie, a shtrihet kjo dhe mbi mekët? Se dhe le të themi një kanal prestigjioz anglez, Channel 4, ka publikuar një shkresë të policisë shqiptare pak muaj më parë, që përshkruante në fakt historikun e mekëve, cilët në të shkuar në tyre kanë qenë dhe ata të dunshëm, dhe ata kanë qenë lëvizje armatosur. Pavarësisht se unë isha në kampin e tyre dhe mund të konfirmoj një gjë që ju e dini më mirë se unë, se ata janë thjesht momentin një kamp refugjatësh, pra gjenden këtu për arsye humanitare, kundërshtojnë regjimin përmes internetit, blogjeve, rrjeteve sociale etj, pa i bën një oponencë virtuale. Megjithatë, në atë letër të policisë shqiptare shkruaj se rreziku potencial për shfaqjen e veprimeve të dëmshme qëndron edhe nga mekët. Pra, ata janë sigurisht të mirëpritur nga ne, por janë autoritetet temi në alert për të vëzhguar të gjithë këtë pejsazh të këtij konflikti ndër iranian që u spostuan në Tiranë ose në Shqipëri më saktë? Antarët e MEK janë pranuar në Shqipëri për arsye humanitare, për të ofruar mbrojtje, të cilin nuk e kishin në kushtet e atëhershme ku gjendeshin ata në Iran. Janë pranuar këtu për arsye humanitare, jo për arsye politike, dhe qeveria e Shqipërisë nuk ka pasur asnjë agjendë dhe nuk ka një agjendë politike të lidhur me ta. Janë pranuar edhe në vijim të një tradite të çmuar humane të popullit shqiptar për të dhënë dhe për të ndarë atë që ka me ata që kanë nevojë. Kemi historinë e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, kemi histori tjera gjatë periudhës më vonshme, kemi historinë e famshme me vëllezërit tanë të Kosovës. Edhe kjo është në vijimin e një tradite e cila për shqiptarët është tashmë e njohur. Ne i kemi mirëpritur si miq antarët e MEK, pra ne nuk i konsiderojmë risk apo kërcënim për sigurinë tonë, se për ndryshe s'do të kishim pranuar në Shqipëri. Dhe ky është qëndrimi që ka qeveria, policia shqiptare, autoritetet tjera të sigurisë ndaj këtyre persona. Pra këta janë persona në nevojë që kanë nevojë për mbështetjen, për mbrojtjen dhe për sigurinë që ofrojmë ne ndaj tyre. Sigurisht askush nuk mund të prezumohet as nga mira as nga keqja, por në thelb qëndrimi ynë ndaj tyre është
një qëndrim krejtësisht pa asnjë lloj paragjykimi. Janë miq të mirëpritur në Shqipëri për të zhvilluar jetën e tyre, jo veprimtarinë e tyre politike. Zoti ministër, që nga periudha e ndeshjeve me Izraelin, masave të rrepta të sigurisë atëherë, por edhe më pas, edhe pak muaj më vonë, u folë se aktivitete sportive, kryesisht futbolli, ishin kërcënuar nga sulmet të mundshme terroriste, të cilat më pas u shmangën nga forcat e sigurisë shqiptare, shërbimet sekrete në bashkëpunim me aleatët. A qëndronte Irani pas këtyre? Mjedisi terrorist sot në kombëtar dominohet nga aktorë ndryshme. Nuk mund të themi që kemi një aktor të vetëm të identifikuar. Sigurisht qeveria e Iranit klasifikohet, njihet si një qeveri e cila e sponsorizon prej vitesh terrorizmin, por jo vetëm, kemi patur dhe vazhdojmë të kemi megjithëse në grahmat e fundit ISIS-in, organizata të tjera terroriste që veprojnë në pjesë ndryshme të globit, kështu që nuk mund të them që nuk mund t'i vëmë emër dhe do të keni prapë ju kërkoj mirëkuptim për çështjet e sigurisë kombëtare, të cilat nuk kanë përfunduar ndonjëherë në një gjykat, nuk mund të jepen dhëna të tjera të asnjë lloji për arsye se dëmtojmë. E dua këtë mirëkuptim me gjithë këshërinë gazetare. Patjetër, jo, dhe te kjo pika unë të rreq këshërinë, aq më tepër nëse bëhet fjalë për çështje që janë hetim akoma dhe ndoshta mund të ketë dhe rezultate të tjera apo jo. Pra priten veprime të tjera në këtë proces, ky është procesi timor që besoj duhet të jetë në ongoing, duhet të jetë duke vazhduar apo jo. Nuk bëhet fjalë për më shumë se sa për një proces hetimor se sa për një proces përkujdesje për sigurinë në vijshmërinë. Dhe përkujdesja ndaj sigurisë na kërkon që të jemi shumë të kujdesshëm me detajet. Zoti ministër, a është Shqipëria e përgatitur për të përballuar situata të tilla? Pasi unë pak a shumë kam lexuar e njoh edhe tipologjinë e lëvizjeve terroriste, ndërsa nuk ndodhen ngjarjet e Londrës, për shembull. Gjithmonë flitej se terroristët nuk parasulmojnë vende ku shumica është muslimane, apo vende ku ka një term në anglisht, po unë s'po e përkthej, po e them shqip me fjalë tjera, nuk godasin vende që japin streh familjeve të tyre. Dhe ne dim shumë mirë nga historiku që shumë nga botror, për shembull në Angli kanë pas strehuar familjet e tyre, kanë pasur asetet e tyre, pronat e tyre, dhe Anglia deri diku ishte e mbrojtur. Pas ngjarjeve korrikut të 2007-s, mos gaboj, edhe kjo teori ra. Pra, në farë mënyrë edhe vende me shumicë muslimane dhe pastaj ndodhen dhe akte terroriste, edhe në këto vende kanë ndodhur akte të tilla. Pra, a është Shqipëria e përgatitur për të përballuar situata të tilla? Unë s'pari nuk besoj që terroristët kanë etikë dhe ndjekin ndonjë kod etik të caktuar për të mbrojtur këtë. S'është etika, ajo është praktike, më tepër që kur ti godet muslimanët, sigurisht që shkakton vitima mes tyre, sigurisht ka animozitet negativ. Nuk se kanë kursyer dorën as ndaj muslimanëve, po të shohim sa keq është goditur shpesh herë Turqia, ose çfarë ndodhi në linjën e mesme, në Siri, në Libi, se sa mira muslimanë janë viktimizuar prej akteve të grupeve terroriste, do të arrijmë përfundimin e qartë që janë në kuadrin e kësaj vale terrorizmi që ka pushtuar kontinentin ose rajonin prej dekadash tashmë, viktimat më të shumta kanë qenë vetë muslimanët. Kjo është e vërtetuar si fakt që viktimat më të shumta kanë qenë muslimanët. Po për të ardhur tek pyetja juaj, a jemi të përgatitur? Sigurisht ne bëjmë maksimalin e mundësive tona. Parandalim absolut ndaj goditjeve nuk ka askush. Ju i shihni në mënyrë frekuente se çfarë ndodh në vende shumë me kapacitete shumë herë më të mëdha dhe me struktura shumë herë më të ndërlikuara se sa tona, të cilat janë goditur. Megjithatë, unë do të them që Shqipëria ka arritur që të parandaloj disa goditje serioze, e cila na jep arsye për të besuar në kapacitetet tona, dhe unë besoj fort që kapacitetet tona janë së pari vigjilente në maksimumin e tyre, së dyti janë të përgatitura dhe të motivuara për të bërë detyrën mos miri. Pra ka patur përpjekje serioze. Ka patur, patjetër që ka patur përpjekje serioze, të cilat nuk kanë funksionuar. Fal reagimit parandalues që kemi patur ne, strukturat tona,
në bashkëpunim dhe me partnerët tanë. Ta zjeroj pak pyetjen. A është e përgatitur Shqipëria për të përballuar valë destabiliteti që vjen nga jashtë? Pra se destabiliteti është pak më ndryshe se një akti terrorist, është një goditje. Kurse destabiliteti pastaj bëhet fjalë për një fushat më të strukturuar dhe më të organizuar që ka më shumë para, përfshin më shumë njerëz dhe shtrihet më shumë kohë. Destabiliteti është i shumëllojshëm. Në qoftë se do ta përjashtojmë këtë çështjen e terrorizmit, cilës mundova të jap një përgjigje aq sa mund të jepet në këtë kuadër të këtij diskutimi, valët e tjera të destabilitetit apo llojet e tjera të destabilitetit kërkojnë përgjigje ndryshme. Sigurisht që rajoni i është nënshtruar përpjekjeve dhe ende është një lloj target për destabilitet. Për sa kohë e ardhmja e rajonit nuk është e mbyllur përfundimisht në kuptimin politik, interesat dhe shpresat e aktorëve të tretë për ta destabilizuar vazhdojnë të persistojnë për arsye se ky rajon prej shekujsh është në një lloj në pikë takimin e interesave të ndryshme të aktorëve të mëdhej, të cilët duke ndjekur interesa të ndryshme strategjike kanë quar në atë që rajonit nga mbetur për herë i pastabilizuar. Për fatin tonë të mirë, një ndër dy pyetjet më të mëdha të së ardhmes tonë është zgjidhur me hyrjen e Shqipërisë në NATO, gjë e cila ka përjashtuar mundësinë e një destabiliteti të rëndë për sigurinë kombëtare dhe integritetin e vendit. Kjo është e përjashtuar. Kjo është përjashtuar që ditën që ne kemi nënshkruar traktatin e Atlantikut dhe çdo përpjekje kujdo është një përpjekje iluzore dhe naive për të shkaktuar trazira ose destabilitet në Shqipëri. Në Shqipëri mund të shkaktohen gjëra të një shkalle tjetër, por destabilitet nëpër masat e mëdha është i pamundur, i përjashtuar që në momentin që kemi hyrë në NATO. Fakti që tashmë po synojmë të afrohemi edhe me Bashkimin Evropian, do të zgjidhë përfundimisht të gjitha pikpyetjet lidhur me të ardhmen e këtij vendit tonë. Nuk ka patur disa shkrime në shtypin e huaj, cilët kanë lidhur këto situatat e fundit për protestat në Ballkan, përfshirë Shqipërinë, tashmë edhe në Maqedoni, dhe disa artikuj nuk kanë ngurruar të shkruajnë nga shtypi huaj, që ka dhe dorë të shërbimeve tuaja kryesisht lindore, pra rusët, le të themi, ta themi ndryshe. Unë ju thash që për sa kohë rajoni është një mjedis geopolitik me të ardhmet pas zgjidhur përfundimisht, për arsye se kemi shumë ose kemi disa vende rajonit të cilët ende nuk e kanë zgjidhur në mënyrë strategjike të ardhmen e tyre. Po ende Maqedonia është e pambyllur çështja, Kosova ka ende pikpyetje pas zgjidhura, Bosnia Hercegovina, Serbia, Malizi pothuajse është zgjidhur tashmë. Por nuk kanë munguar dhe aty pak vite më parë përpjekje serioze për ta destabilizuar. Ishin në kuadër të përpjekjes për të penguar pikërisht orientimin e madh strategjik që ndodhi. Edhe për sa kohë janë këto vatra ende të pazgjidhur mbi pamje gjeopolitike, interesat për të mbajtur gjallë konflikte janë pranishme. Më shumë në periferinë tonë se sa tek ne. Po sigurisht askush nuk përjashton edhe mundësinë që e interferencave të aktorëve të tretë. Në fakt është e njohur, është shumë e njohur. Ju kujtoj ditën që ju morët detyrën zyrtarisht pati goxha ngjarje, ndodhi arratisja e ish kryeministit Gruevski në një situatë që besoj meriton një sqarim në pikën sa ndjeni kanë qenë autoritetet për atë që ndodhi. Pra, zotëria kaloi kufirin e gjelbër, apo jo? Më pas me gjast pak të informacione deri tani janë që ai ka pjetur një natë në ambasadën e Hungarisë në Tiranë, më pas është përcjell me makinë me targa diplomatike drejt kufirit me malin e zi, dhe më pas ka kaluar nga Serbia, më pas në Hungari, ku tashmë gëzon një liri të plot në kushtet e azilit politik. Sa ndjeni kanë qenë autoritetet shqiptare të odises shqiptare të pakorshe të Gruevskit, nëse mund na jepni detaje? Me sa di unë, Zoti Gruevski ka patur një odise pak më të madhe se shqiptare, ka patur një odise europiane, ka shëtitur për disa shtetet e Europës, dhe më duhet për të them për hir të vërtetës që vetëm Shqipëria ishte ajo që dha të dhëna të sakta për itinerarin e tij. Pra ju e dini që ai u fut në Shqipëri?
Jo, ne e dinim që ai doli nga Shqipëria. Për të paktën dinim një fakt për të. Nuk kemi ditur hyrjen, por kemi ditur daljen, dhe dalja ati u bë shkas që opinioni publik ndërkombëtar të marrë vesh këtë itinerar. Edhe vendi am i tij nuk dinte se nga ku e ka rrëmbyer, pra s'kishin fare iden. Pra ishin krejtësisht një situatë e paqartë. Shqipëria pati, unë do thosha, meritën që të paktën arriti të japi, të sqarojë një enigmë e cila u shqetësoi shumë kënd. Sigurisht kufit e Shqipërisë janë kufit të hapur tashmë, falë Zotit që janë të hapur. Po dhe në atë moment ai nuk ka qenë i kërkuar. Jo, sigurisht ai ka qenë një qytetar i lirë dhe hyrja dale ka ndodhur në datën 12, ndërkohë që mandati rrugtar ka qenë 13 me 14. Në Shqipëri ka lëvizur në mënyrë krejtësisht legale. Se dalja e tij ka qenë krejtësisht legale. Aq më tepër që ka qenë një dalje nën koperturë diplomatike, që edhe në rast se do të ishte në kërkimin do ta vështirësonte pak ndërhyrjen e autoriteteve tona, por ai ka kaluar në mënyrë legale. Fakti është që kufit tanë janë të menaxhuar në një mënyrë të tillë saqë lën gjurmë dhe gjurma e tij u identifikua në daljen e Shqipërisë. Pati një çik debat me idenë që a mund të ketë një vul dalse një person që nuk ka një vul hyrse? Zoti Balla ka një gjë, desha se nisa edhe në po, ndjes. Kufit tanë nuk janë kufit e diktaturës, të cilët ishin të pakalueshëm. Sot janë kufi poros në një farë mënyrë. Pra kemi pikat e kalimit kufitar, por kemi edhe një brez të tërë të kufiri gjelbër, i cili edhe mund të kalohet. Jo, për atë po, jo nuk flas për atë, atë po, ajo është normale, ajo që ai mund ketë kaluar. Nuk kemi të dhëna. Flas për daljen, jo për hyrjen. Jo, në dalje ai ka dalë në mënyrë të rregullt. Jo, a mund të merrte për shembull, a mund të marrë një vul dalse dikush që nuk ka një vul hyrse, pra si funksionon sistemi? Problemi është që si rregull ai duhet të identifikohet në hyrje dhe në dalje. Dalje, po. Por çfarë bëjmë gjithë ne? Po, nuk ka patur një evidencë në hyrje. Por fakti që kemi një evidencë në dalje do të thotë që sistemi ka qenë në funksion. Thjesht makina nuk hapet për të bërë kontroll e imësishëm në pikët e kalimit kufitar, nëse do të jesh në bagazh apo i mshehur diku, edhe mund të kalosh. Sa mund të ketë ndodhur të kështu? Po supozojmë fakti që se pyetja është pse e identifikoi sistemi ju në dalje dhe jo në hyrje. Nëse do të kishte një komplot për ta Jo, si është rregulli. Domethënë, për shembull, nëse i paraqitet policit një qytetar, ai duhet të identifikohet çdo pikë. Nuk ka vulën hyrse. Mund t'i japi polici vulën dalse? Pa pasur një vulë hyrse? Pa patur një gjurmë hyrse në sistem? Thjesht kuriozitet më tepër. Policia kontrollon në sistem. Po. Ju shkon aty, kontrollon emrin, nëse nuk jeni në një listë kërkimi, të lejo të kalosh. Pa i hyrë edhe verifikimit të çdo vulet, keni parasysh se si bëhet një pasaportë me sa vula. Nuk është ky thelbi i çështjes. Thelbi i çështjes është ai është paraqitur në dalje dhe nuk ka patur në sistem një urdhër kërkimi apo një... Po, nuk ka qenë listë në kuq. Nuk është nesër alarmi kuq. Që ta kërkonte. Jo, kjo është e qartë. Fakti që sistemi reagon është lajm i mirë. Në një kohë që nuk kanë funksionuar sistemet tjera, po thënë vendin fqinj, që ai vendi që ishte përgjegjësinë për ta pasur në kërkim, nuk e ka identifikuar. Tash ne mund ta qortojmë sa duash dhe sistemin tonë, por pati sistemi ynë ishte i vetmi që reagoi, që e kapi këtë. Jo, unë nuk po qortoj, unë thjesht po bëj pyetje në mënyrë më absolute, pasi thjesht për ta sqaruar se ka pasur një debat më tepër. Sigurisht që ka pasur debat për çështjen e hyrjes, vulës hyrjes dhe vulës daljes, pra duhet ishte ndaluar një person që nuk ka vulë hyrse, po ju e sqaruat këtë. Kjo është vërtet që ai ka pjetur në Tiranë 24 orë? Se nuk mund ta them. Nuk e di, s'kemi kërkuar për këtë gjë. Zoti ministër, ju morët kur ishte akoma zëvendësministër në pritje të dekretit presidentit, morët masa shumë të forta në kufi për grekët që vinin për një nga këto ceremonitë e kacifas. Që me thënë vërtetën, në shumë shqiptar u përkthye si një shenjë dinjitoze e shtetit. Pra që nuk lejoj ato që ndodhi herën e parë, themi deri diku sjelljet jo të hishme të shtetasve grek ditën e varrimit të kacifas, ndjerit kacifas. Megjithatë, debati vazhdon, grekët vazhdojnë dhe akuzojnë. Çfarë po ndodh për hetimet e ngjarjes, më saktë rrethanave të vrasjes ti nga forcat Renea?
Po hetimet zhvillohen nga prokuroria dhe në momentin që këtë proces e ka marrë prokuroria, strukturat e Ministrisë Brendshme nuk kanë rol në çështje dhe në përgjithësi për çështjet hetimore nuk merrem. Janë jashtë përgjithësisë, por dhe jashtë interesit tim për të marrë me çështje konkrete. Sigurisht që rasti na ka shqetësuar sepse ishte një rast që tensionoi pa shkak, pa arsye marrëdhëniet midis dy vendeve. Ka ndodhur një incident, ne nuk e dim akoma se çfarë ka ndodhur, se pa patur një përgjigje shtërruese nga organet e hetimit, ne nuk mund të themi se çfarë ka qenë. Dim që ka patur një incident, ka patur një konflikt, pra kemi patur një shkëmbim zjarri midis një qytetari shqiptar edhe grek. Por shqiptar, se këtë shpeshherë harrojmë të përplasin, por ai është edhe shqiptar. Ai është edhe shqiptar, edhe grek. Një shkëmbim zjarri me policinë shqiptare. Dhe në përfundim të këtij procesi, këtij shkëmbimi zjarri është konstatuar i vdekur shtetasi në fjalë. Kaq dim deri tani. Dhe asnjë rrethant tjetër nuk mund të spekulojmë pa patur përfundime të qarta se çfarë ishte. Ishte vrasje, nuk e di se çfarë të them. Problemi ka lidhje me faktin që patëm një situatë disi të pazakontë me keq përdorimin e një morti për ta shndruar një mort në një koncert nacionalizmi demode, i cili nuk i bën hije kërkujt, fakt. Sigurisht autoritetet tona, strukturat tona, në respekt të kodit ton, edhe të kodit të çdo populli për vdekjen, mbajtën atë qëndrim që mbajtën, për cilin janë kritikuar nga rrethet caktuara brenda vendit ton. Megjithatë, them që ishte qëndrimi i duhur. Po unë personalisht edhe unë jam qëndrim dinjitos pas e bësh fjalë për një për arsye se bëshim fjalë për një respektimin e një morti dhe në kodet e çdo populli, edhe ushtarët armiq të vrarë në momentin që vriten pushojnë si qenë armik dhe kthehen të vdekur. I vdekuri i ka marrë të gjitha me vete dhe nuk ka të vdekur të keq dhe armik. Pra qëndrimi ynë ishte i bazuar në këtë kod të lashtë sa vet njerëzimi. Nëse sigurisht në përpjekjen e dytë, në të dy zetat apo jo? Në përpjekjen e dytë ne patëm qëndrim krejt tjetër, pra kishit sinjalizime serioze që diçka mund ndodhte? Sigurisht që ne kishim sinjalizime edhe në rastin e parë që mund të kishte keq përdorim dhe shfaqje nacionaliste të shumëduar dhe demode, dhe që nuk na shërbejnë fare në marrëdhënie midis dy vendeve tona. Po në rastin e dy zetave kishte sinjalizime për shqetësime të çështjes sigurisë apo në rastin e dy zetave ishin shqetësime të ngjashme me ato të parat, ndoshta edhe të tjera, ne morëm ato masa që çdo shtet normal duhet marrë për të mos lejuar që të shndrohen në ngjarje të kësaj natyre në incidente të cilat kontribuojnë për të krijuar një klimë papërshtatshme midis dy popujve të cilët kanë marrëdhënie shumë të mira, kanë në mes dy elementë që i lidhin, pra qoftë minoriteti grek në Shqipëri, qoftë numri jashtëzakonisht i madh i shqiptarëve në Greqi, janë element aq të rëndësishëm sa që i bën konfliktet midis dy vendeve jo vetëm pa nevojshme, por absurde, edhe të pamundura në fakt. Në fakt, edhe të pamundura. Kështu që ne nuk mund të lejojmë që koka nxehta nga cilët do krahat qoftë, të shkaktojnë të keq përdorin në emër të nacionalizmit fals dhe në emër të folklorit nacionalist, të keq përdorin momente të tilla për të hedhur benzinë në këto marrëdhënie. Dhe për këtë u morën ato masa që u morën. Nuk u morën as për të treguar, as për të revansh, as për të treguar forcë, por u morën për të shërbyer një situate të qetë e të natyrshme e cila duhet të mbizotërojnë mes marrëdhënieve tona. Ne jemi vend që po aspirojmë të bashkohemi në familjen europiane, ku është dhe Greqia. Janë të gjithë faktorët të cilët e bën opsionin e përkeqësimit të marrëdhënieve me Greqinë të panevojshëm, të dëmshëm. Dhe kushdo që i kontribon kësaj, qoftë shqiptar apo grek, duhet marrë atë përgjigje që duhet. Në këtë rast kishte shumë rrethe nacionaliste greke që u përpoqën të shfrytëzojnë situatën dhe ne u dham atë përgjigje që të vetmet përgjigje të mundshme që mund të jepej. Pati dhe 2-3 vrasje të shqiptarëve në Greqi, temi në këto 40 ditë, 50 ditë.
le të themi, keni komunikim me palën greke, pra Sigurisht, për të gjitha rastet. ka një qetësim, ka një tendencë drejt normalitetit të raporteve në dy anët e kufirit? Unë mund të them që autoritetet greke, qeveria greke është krejtësisht bashkëpunuese dhe krejtësisht e kthjellët për rëndësinë e mbajtjes së marrëdhënieve në nivel normal dhe për rëndësinë e izolimit të çdo koke të nxehtë, të cilët përpiqen për interesa krejt të vogla, qoftë andej, por edhe tek këtu për të shkaktuar probleme. Rastet e ngjarjeve me qytetarë shqiptarë në Greqi sigurisht kanë përbërë një shqetësim të madh për neve. Pavarësisht se çfarë përfaqësojnë, qofshin persona me rekorde kriminale, qofshin të kapur me drogë, me tjera me radhë, për ne është një shqetësim i madh dhe ne kemi prezantuar pranë autoritetet greke. Paku rasti i Korfuzit është rast tipik. Ishte flagrant. Apo? Ishte flagrant një nacionalizëm i verbër dhe i pabesë, i cili ka gjetur, domethënë, një përgjigje të fortë të qeverisë shqiptare. Ju keni ndjekur reagimet zyrtare të Ministrisë Jashtme, të kryeministrit në kanale të tjera, por edhe raste të tjera. Ne i konsiderojmë shqiptarët objekt përgjegjësie të shtetit shqiptar, qofshin ata që kanë probleme, qofshin ata po themi edhe ata që janë, pra, ishte një rast tjetër që ishte me kanabis tjera me radhë. Vrasja sigurisht meriton vëmendje, meriton investigim, për arsye se dënimi me vdekje është hequr edhe për çdo lloj krimi në Europë. Pra nuk duhet të ketë dënim me vdekje për asgjë. Po insiston pa edhe shqiptarët të jetë sigurisht që po. Pjesë e këtyre hetimeve? Jo, pjesë e hetimeve nuk mund të jemi ne, ashtu si kundër nuk është as pala greke pjesë e hetimeve në Shqipëri. Po. Ne besojmë tek autoritetet greke, ne u kërkojmë atyre dhe insistojmë për atyre që të bëjnë hetime të thella serioze, ashtu si u presim që edhe pala greke të besojë ke hetimet tona dhe të respektojmë reciprocitetin dhe sovranitetin e vendeve përkatëse. Zoti Ministër, faleminderit. Shkojmë në një ndërprerje shkurtë publicitare dhe rikthehemi sërish. Kemi shumë pyetje dhe shumë gjëra për diskutuar me Ministrin e Punëve të Brendshme, zotin Sandër Lleshajt. Mos u largoni, qëndroni me ne.
Rikthehemi në Real Story me Ministrin e Punëve të Brendshme, zotin Sandër Lleshajt, i cili në fakt kalon edhe seancën e parlamentit, e cila po vazhdonte, ku diskutohet edhe një ligj i rëndësishëm atje për disa korrigjime, apo jo zotin Lleshajt, ligjin për policinë apo jo? Disa ndryshime. Disa ndryshime, përse do t'ju pyes, pasi në fakt ka ndeshur, është një ligj që ka ndeshur dhe oponencën e Komisionit Përkatës, të deputetëve të partisë mazhorancës tuaj, me një fjalë. Si e keni pritur këtë? Me qetësinë e nevojshme dhe me mirëkuptimin e nevojshëm, për arsye se oponenca debati është krejt i domosdoshëm. Nga oponenca nga debati vetëm përmirësohen gjërat dhe edhe ligjet edhe projektet përmirësohen. Okej, po do të pyes pak për këtë, por fillimisht për thelbin, çfarë synon ky ligj? Jo, ne kemi një situatë të trashëguar në policinë e shtetit, për e cilës rezulton një numër i madh mungesash në organik. Kryesisht në nivelin e poshtëm të saj, në nivelin e nënkomisarëve, pra oficerët është kati i parë i gradave në hierarkinë e policisë së shtetit. Duke qenë se akademia nuk ka funksionuar për shumë vite, Akademia e Sigurisë, janë krijuar këto mungesat mëdha, të cilat e bëjnë shumë të vështirë plotësimin e misionit të policisë së shtetit. Dhe në qoftë se ndjekim sistemin aktual, do na duhet presim një 4 deri në 5 vjet për të filluar mbushjen e këtyre boshllëqeve. Po janë shumë, 5 vjet. Pra ju tani doni të hapni dyert e policisë dhe për ushtarakët apo jo? Jo, nuk është, kjo është gjithmonë ajo gjë më pak e rëndësishme me rëndësinë më të madhe këtu. Por në thelb ne duam të hapim dyert e policisë për studentët e universiteteve, pra ata që kanë mbaruar universitetet. Ky është thelbi dhe risia më e madhe e ligjit. Përgjithsisht, ligji aktual ka pas konceptuar një polici disi hermetike, në cilin mund të futesh vetëm duke filluar punën punojnë si thjesht policie, duke bërë një karrierë atje, duke bërë një shkollë policisë, pastaj duke bërë 3 vjet bachelor e kështu me radhë. Pra, dhe parashikohet në një kohë shumë të gjatë. Ndërkohë që kjo ka krijuar këto mungesat mëdha që thashun. Tash për t'i adresuar, për t'i mbushur këto boshllëqe në strukturë, ka dy mundësi. Ose të presim që mas 5 vjetësh të fillojmë me mbushjen, ose të ndërtojmë një urë tjetër, të hapim një port tjetër, prej ka mund të rekrutohen oficerët policisë. Ashtu siç e kanë dhe gjithë policit e kësaj bote. Dhe ajo që synojmë ne, dhe që besoj sonte ose nesër do të legalizohet përfundimisht nga Parlamenti i Shqipërisë, është që të marrim të ri që kanë përfunduar universitetet, të ri ekselent, ose shumë të mirë, dhe ti fusim në Akademinë e Sigurisë, të bëjnë një kurs përkatës për oficer policie dhe të fillojnë punën në strukturat e policisë. Përse bëjmë këtë? Jo vetëm për të rinuar, jo vetëm për të mbushur numrat, pra për të qenë në rregull me sasinë, por në radhë parë për të bërë një ndërhyrje të rëndësishme cilësore në policinë e shtetit. Ne duam që në policinë e shtetit të fusim të rinj që kanë studiuar dhe kanë mbaruar shkolla mirë, kryesisht në fusha jetike për hetimin, siç janë ata që kanë mbaruar pra ekspert ose profesionist nga fusha e ekonomisë, e financave, e informatikës, elektronikës dhe jurisprudencës. Këto janë 5 fushas për të cilave ne duam të tërheqim një numër të konsiderueshëm dhe besojmë që shumë shpejt me hapjen. Po si do t'ja mbushim mendjen një juristi që pretendon të marrë një rrogë të caktuar të mirë, që të punoj oficer policie që ka ato rroga që janë, modeste krahasuar me. Pra, fatkeqësisht ose fatmirësisht nuk do kemi punë vështirë këtu, për arsye se sot të diplomuar nga universitetet tona që janë jurist, janë inxhinier, mjek, ekonomist e tjerë me radhë, punojnë në punë shumë herë më të papaguara edhe shumë herë më të vështira se sa policia. Kemi shumë prej tyre që punojnë si policë të thjeshtë. Me qindra prej tyre aplikojnë për të bërë punonjës të thjeshtë policie. Pra, me qindra nga ata që kanë bërë një shkollë të lartë dhe kanë një diplomë në xhep. Me qindra të tjerë shkojnë aplikojnë për të bërë ushtar. Qindra të tjerë kemi kamarier, qindra të tjerë kemi shofer e tjerë me radhë. Se kjo është pjesë e produktit të një sistemi arsimor që është zgjeruar deri në kufit e absurdit nga numrat dhe të diplomuarit nuk gjen një mundësi të përshtatshme punësimi për shkak të morisë së madhe, pra ofertës së madhe. Se gjithë e mësojnë shkollë ofertën dhe kërkesën, dhe ne kemi një ofertë shumë të madhe të diplomuarësh në treg, kështu që nuk besoj që ne do kemi vështirësi për të gjetur
djemë dhe vajza të shkolluar mirë dhe të gatshëm për të shërbyer. Pse kundërshtojnë deputetët socialistë? Pse kanë kundërshtuar disa deputetë socialistë këto ndryshime ndi? Ka qenë komunikimi është gjithçka. Ju e dini më mirë se unë se çfarë është komunikimi. Ne ishim në një situatë të një lloj emergjence, të paktën unë e konsiderova si emergjencë në momentin që erdha dhe e konstatova këtë boshllëk të madh së pari në numra dhe së dyti të një boshllëk dramatik në specialitete. Pra në strukturat tona të timit, numri i punonjësve që ka një background profesional të dedikuar fushës, pra nga ekonomia, nga financa, nga informatika, jurisprudenca dhe elektronika, është pothuajse simbolik, për mos thënë inekzistent. Dhe në kushtet e një krimi të sofistikuar, i cili sot më shumë se çfarë do është krim ekonomik, është krim financiar, është krim kibernetik, kryesisht në këto fusha, ne nuk mund t'i adresohemi këtij krimi duke përdorur instrumentet papërshtatshme, duke përdorur punonjës policie të patrajnuar, të papërgatitur për të marrë me këtë çështje. Atëherë pra unë e konsideroj emergjencë, edhe në pikpamje sasiore, pra mungesa e numrave, 315 nën komisar mangut, pra rreth 25% e numrit total mangut, që është shumë. E dyta, një mungesë edhe më dramatike në specialitete, duke e konsideruar emergjencë, vepruam shpejt. Duke vepruar shpejt, komunikuam pak. Dhe duke komunikuar pak, krijuam keqkuptime deri te ke deputetët, të cilat u zgjidhen në procesin e dialogut në parlament, në komision, dhe në përfundim të procesit e gjitha ka rezultuar në një formulë mjaft të përshtatshme, mjaft optimiste, e cila besoj është një lajm i mirë për policinë e shtetit dhe për shoqërinë tërësi, për arsye se ne me këto hapa do të mundsojmë që policia të bëjë një kërcim të rëndësishëm ka modernizimi përmes futjes së një kontingjenti solid, profesionistësh të fushave deficitare. Me thënë drejtën, në një vështrim parë kur temi mora vesh lajmin dhe reagimet e kundërshtit, unë mu duk sikur zbulova sindromën e vjetër të Partisë Socialiste, atë të absorbimit me vështirësi të elementëve të rinj. Dhe aq më tepër që ju temi pasuat, nuk po them zëvendësuat, po pasuat në postin e ministrit Brendshëm një nga temi figurat historike të kësaj partie, zotin Xhafaj. Mendoni që kjo lloj sindrome ishte pjesë e kundërshtisë apo ishte thjesht? Nuk e di, nuk e besoj. Sigurisht që zoti Xhafa është një figurë vërtet me shumë histori në PS, ndërsa unë jam njëri me zero histori në PS, pra kontrasti këtu, po doni të bëni një kontrast është absolut. Por nuk besoj që kjo ka të bëjë me këtë rast. Për arsye se pavarësisht mungesës historisë time në Partinë Socialiste. Kjo do të thotë se keni histori tuaj. Jo, kam histori tjera pafund. Jashtë asaj partie. Por mbështetja e grupit parlamentar ka qenë unanime, meratimi im në kuvend, pra i emërimi im në kuvend ishte me votë pa cënuar, të plot, kështu që principialisht grupi parlamentar i PS-s e kam mbështetur dhe sigurisht e mbështet ushtrimin e detyrës nga ana ime, por kjo s'do të thotë që ne kemi një pakt heshtje me njëri tjetrin që çfarë them unë pranojnë ata, apo çfarë thotë qeveria pranon grupi. Aty ka një dinamik mjaft interesante. Do të thënë që po edhe më pëlqen kjo dinamika e përplasjes e kundërshtimit në princip, për principe. Është e vërtetë që një iniciative të tjera të juaj, por dhe me mbështetjen e kryeministrit, është ajo e krijimit një force 3 policore elitare? Ka një të vërtet në këta? Jo, u bë një debat i madh për një ndoshta krijimin e një gjandarmarie moderne, apo jo që jo domosdoshmërisht të jetë në varësinë e Ministrisë Brendshme, por mund të jetë në varësi direkt të qeverisë apo të kryeministrit. Faleminderit për pyetjen, se është pyetje e rëndësishme dhe po i kushtoj atë kohën e nevojshme kësaj. U lakua shumë çështje ushtarakëve dhe në fakt u krijua edhe një lloj pasigurie. Den që kush vjen sjell me vete dhe ka krijuar një lloj paqartësie.
Thot, unë s'punoj dot me këta, duhet ndroj këta që të punoj. Dhe i thoja disa oficerëve është një praktikë moderne kjo në çdo administratë perëndimore, kush vjen, thuhet që presidenti amerikan kur vjen ndron dhe pastrusat. Jo, më ndron shumë pak, Amerika ndron shumë pak. Dhe u thoja shpesh herë që oficerëve të mi që nëse ecim me këtë teori që unë si komandant i madh duhet stafin tim, ti si komandant batalioni do stafin tënd, ai kompanisë që është më poshtë do të vetin, i bie puna që ai komandanti i tokës në fund dhe ai do të dojë stafin e kësaj, po si pas kësaj logjike, i bie që ne të ndrojmë shqiptarët, se themi me këta shqiptarë s'punohet tani, edhe do të ndrojmë sa të tjerë që të jenë, jo, nuk është kjo qasja, dhe nuk e kam unë këtë qasje. Jo pak e mendojnë këtë në fakt. Nuk e kam këtë qasje. Ne duhet të punojmë me ata njerëz që kemi, nëse jemi më të mirë se ta, le t'i mësojmë, nëse jemi më të përkushtuar, më të ndershëm, le t'i motivojmë etj me radhë. Po leta elaborojmë idenë e kësaj forcës së re elitare, nëse ekziston. Po krijo kjo paqartësi. Në fakt ideja bazë nuk ishte që të zëvendësojmë njerëz, po ideja bazë ishte që të marrim nga ushtria specialitetet munguara që Akademia e Policisë dhe policia nuk i krijon dot vetë. Ka shumë specialitete që policisë i duhen, por që ajo nuk mund t'i krijojë. Dhe që në të vërtet, ushtria shqiptare i ka, se unë ushtria kam vizituar ata dhe ushtria i ka. Në vatrat e keni patur fatin për të parë. Kanë pas fatin dhe janë dhe shumë të favorizuar, bile dhe të vlerësuar nga absolutisht nga ushtrit partnerë. Dhe shpesh herë ata kryejnë misione policore në vendet ku angazhohen. Dhe tani ne themi që nëse këtu në polici kemi nevojë për specialitetet veçanta, nga ana tjetër në polici, në ushtri i kemi, përse mos i marrim këto kur të kemi nevojë? Kaq dhe vetëm kaq. Kur të kemi nevojë. Pra jo krijimi një force të përhershme. Pra thjesht kur të kemi nevojë, pra të krijohen strukturat të plotësojnë ligjore që të hapi një kanal sipas cilit nëse ne na duhet një specialist për lëndët plase, po ne kemi, po themi shpesh herë kanë mësuar shqiptarët të bëjnë dhe mina me celular. Shqiptarët, kriminalët e këtij vendi, por kanë mësuar të bëjnë këtë punë. Da duhet dikush të merret me këto gjëra. Pra duhet specialist. Policia nuk e ka këtë ekspertizë. Jo, policia nuk e krijon vetë. Ajo ka ekspertizë të trashëguar dhe kryesisht të marrë nga forcat armatosura, por vetë nuk e krijon. Shkolla nuk e prodhon më një specialist të kësaj natyre. Ndërkohë që ushtria i prodhon, apo specialitete të tjera në fushën e forcave speciale. Forcat speciale dhe nuk i trajnon vetë Akademia e Sigurisë. Kështu që janë disa specialitete, kryesisht nga fusha e gjenjës, e kimisë, e forcave speciale, të cilat ne mund t'i marrim fare mirë nga forcat armatosura. Dhe kjo është ideja, të hapim një derë për të marrë ata që policisë i mungojnë. Dhe ky ishte një shqetësim që u krijua nga mos komunikimi, se s'patëm kohë për ta bërë një komunikim të thelluar e të zgjeruar me njerëzit. Tashmë besoj që janë sqaruar të gjithë ata që kishin paqartësi për këtë. Dhe besoj që nuk do kemi thjesht kemi hapje dyrës për këtë element, nuk do kemi jo kishte pikën e dytë që ka të bëjë me Xhandarmerinë. Tash do t'ju them diçka që meritojnë vëmendje të madhe publike. Shqipëria është një vend që po ta shikosh në aparencën e vet duket si një vend me një polici shumë të madhe, duket shumë policor. Ka prezencë, ka goxha prezencë. Paktën vizuale ka prezencë. Besoj që këto ditë është bërë zero, por e kemi patur deri tani. Në fakt këto ditë është bërë më shumë se kemi pas të protestat dhe kanë qenë kryet detyrës. Jo, protestat jo, vetëm në rrugët e vendit e këto nuk i shef më. Nuk i shef më. Pse jo është në fakt? Po le ta them edhe të përqendrohem te kjo e Xhandarmerisë. Ne kemi pak policë. Ne jemi vend që kemi shumë probleme dhe shumë pak policë. Shqipëria ka rreth 334 policë për 100.000 banorë. Ndërkohë që kjo shifër është nën mesatarin europiane. Dhe mund të krahasohemi me këto vendet skandinave, me këto vendet nordike ku në herë s'ka nevojë fare dhe për policë. S'ka probleme, që më shumë kriminalitet. Nëse krahasohemi me vendet e rajonit tonë, ne jemi pothuajse në gjysmën e tyre, pra në gjysmën e numrit të policëve për frym. Krahasuar po themi me Greqinë, me Italinë, me Serbinë, me Kroacinë, me Italinë nuk di e përmend apo jo, e shumë vende tjera, jemi afërsisht në gjysmën e nivelit të përfaqësimit policë, oficer ose punonjës policie për frymën popullsie. Ndërkohë që kemi shumë probleme. Ndërkohë që kemi pastaj edhe një terren jashtëzakonisht vështirë, i cili për të arritur, për të kontrolluar do shumë më tepër forcë se sa po e mendonin seriozisht krimin e kësaj. Po e mendojmë seriozisht zgjidhjen e këtij problemi. Cili është zgjidhja? Ka dy zgjidhje. Ose le të shtojmë forcat e policisë, dhe kërkohet një numër i madh për të arritur në të njëjtin nivel me vendet tjera.
Pra për të arritur, qofse ne duam të arrijmë në të njëjtin nivel policë për frym me vendet e rajonit, ne duhet të shtojmë 2 deri në 3.000 forca policie, e cila do të ishte një barë shumë e madhe dhe pothuajse një opsion i papranueshëm politikisht i peguar nga financa. Nga financat, por besoj do kishte edhe debat shumë të madh brendshëm. Do kishte edhe debat, por kjo është nëse ne duhet ta afrojmë një standard, se gjithë themi që ora kur del Malzi është shumë bukur, funksionon mirë, por kanë 2 herë më shumë policë për frym se sa ne. Ky është opsioni i parë, ose të themi që një pjesë të ushtrisë, e cila është e përgatitur, e trajnuar, e motivuar, e pajisur etj. Të japim edhe një mision policor. Këta djem që i përdorim në Afganistan apo tjetër, kur si përdorim në Afganistan apo në një luftë tjetër, kur i kemi këtu, tu themi që okej, do të japim një kapel tjetër, edhe do të funksiononi në shërbim të rendit të qetësisë, të sigurisë publike, siç funksionon në shumë vende tjera të botës, gjandarmaria. Për shembull, në Italia ka rreth mbi 100.000 karabinierë. Ato janë pjesë e forcës armatosur, si po, sepse ata në fakt i përfaqësojnë edhe Italinë në misionin e kombëtare. Sigurisht. Por në kohë apo gjandarmeria franceze, apo Guardia Civile spanjolle, apo tjera Hollanda. Kjo do jetë në varësi të kujt, zotë ministër? Nuk kemi një përgjigje për këtë. Ka modele të ndryshme, ne kemi shtruar thjesht nevojën. Paktën unë e kam identifikuar këtë nevojë të rëndësishme që ne, në qoftë se duam më shumë rend, qetësi, siguri, kontroll territori, ne na duhet më shumë forcë, na duhet më shumë kapacitete njerëzore, por edhe teknike. Ju nuk do kishit problem që kjo forca ndërmarrje që mund krijohet, me cilën unë jam parimisht dakord, pasi i vlerësoj shumë ushtarakët shqiptar, i vlerësoj policët, po i vlerësoj shumë ushtarakët shqiptar që kanë punuar në rrethana dhe punojnë në rrethana shumë vështira jashtë. Para një viti kam qenë me styre në Kabul. Ju s'do kishte problem që kjo mos ishte në varësi të Ministrisë Brendshme, po të ishte për shembull në varësi pushtetit lokal apo direkt ka përvoja të kryeministrit apo dëgjoj. Për këtë ka përvoja nuk është çështja që do shpikim diçka. Forcat e xhandarmerisë janë të pranishme pothuajse në shumicën e shteteve të kësaj bote. Mungojnë kryesisht në pjesën veriore të Europës dhe të Amerikës. Nuk është në traditën anglosaksone kjo xhandarmeria, ndërkohë që në pjesën jugu i Alpeve, e poshtë, pra filloj nga Franca tjetë, pothuajse është në shtetet tjera të Amerikës Latine, të Afrikës, të Azisë, është pothuajse kudo. Në përgjithësi këto janë struktura që janë pjesë e forcës armatosur. Dhe policia, pra Ministria e Brendshme i përdor në pikpamje operacionale, por nuk i ka të vetat. Nuk i komandon. I thret ndihmë, po nuk i komandon. Jo, i ka në komand për sa kohë i ka. Ato veprojnë si policë. Por ama ushqehen, organizohen, stërviten, pajisen nga ushtria. Dhe në rast situate të caktuar ushtarake, ato shkojnë dhe vazhdojnë të bëjnë shërbimin në ushtri. Nëse në kohë normale paqe, ata bëjnë detyra policore nën autoritetin e Ministrisë Brendshme. Të Ministrisë Brendshme. Nuk ka praktika në varësi të kryeministit apo të presidentit në përgjithësisht. Jo. Kjo është pak a shumë situata, por kjo meriton një diskutim të madh publik. Kjo nuk është një çështje që ne do të nxitojmë për të marrë vendime të shpejta të njanshme, por këtë kemi kohë për diskutuar, sepse ne kur kemi pritur 30 vjet me këtë sistem që kemi, mund të presim sa kohë tjetër nevojshme për të arritur në një konsensus të mirëfillt, se duhet të arrijmë një konsensus për këtë, nëse ne duam që të investojmë diçka më tepër për sigurinë. Nëse jemi të kënaqur, le të jemi të kënaqur me kaq sa kemi. A jeni ndjeni siç jam unë që kjo ide mund këtë qenë pjesë e një përplasje në ditët e fundit midis kryeministrit dhe ministrit Nikje, zoti Xhafa? Nuk jam ndjeni dhe nuk besoj të ketë qenë një përplasje, se për arsye se këto zoti Xhafa, zoti Rama i kanë bërë të qarta të gjitha pyetjet që janë ngritur rreth këtyre çështjeve dhe nuk besoj që kjo është shfaqur ndonjëherë si temë. O di që këtë çështje unë të paktën me zotin Rama e kam diskutuar që në vitin 2013 kur kam filluar detyrën si këshilltar i Sigurisë Kombëtare. Kjo mund të jetë në gjenezë një ide juaja. Jo, nuk mund të them se kjo është një ide e vjetër. Është një ide që qarkullon, herë ngrihet, herë shuhet. Shqipëria e ka filluar historinë e saj si shtet duke pasur një xhandarmeri. Një xhandarmeri eficiente, të trajnuar që në 2012. Që në 2012
është krijuar Gjandarmeria Kombëtare, Gjandarmeria Shqiptare, e cila ka vazhduar funksionin deri në 30 vjet. Trajnuar nga të huaj dhe ka qenë një strukturë mjaft eficiente, e cila siguroi, si thua, e shoqëroi shtetin shqiptar në hapet e parë të jetës së tij, pra nga 12 në 39. Pastaj ndryshimi i regjimit solli ndryshime tektonike që ju ne i dim, dhe tani ka filluar të risillet në diskutimin publik, tektuk dhe politik, kjo ide për më shumë siguri me të njëjtat kosto, se në këto kushte që flasim ne, nuk themi që të shtojmë kostot. Kosto ekstra, po do jenë po të njëjtët që i përdorin në kohë paqe për... Pra, ato trupa ushtarake që sot... Që përdoren ato, në emergjenca civile ato përdoren. Përdoren në emergjenca, sigurisht. Po tani të futen më full time në kohë punë. Po, të futen më shpesh në funksionet të caktuara, kryesisht në rendin publik, në menaxhimin e kufive, në kontrollin e akseve, ka një gamë të caktuar operacionesh ku ata mund të ofrojnë shërbim me cilësi të lartë dhe me koston më të mirë të mundshme për neve. Zotë Ministër, shoh që keni rikthyer vëmendjen ndaj trupës policore. Veshjet, prania fizike, barqet. Me thënë vërtetën janë çështje të cilat ne si qytetar tim vëmë në re, me thënë vërtetën kur pash pak ditë më parë themelimin e ushtrisë Kosovës, dhe shikon, nuk ka se si mos mallëngjesh kur shikon atë mrekulli uniformash, respekt për shtetin dhe për simbolet e shtetit, dhe në fizikun e atyre djemve dhe vajzave. Dhe besoj dhe juve si ushtarak, besoj ju a bën këtë klik ajo gjë. Në fakt, pati një vëmendje shumë të madhe, duhet thënë, merit e madhe i takon periudhës kur ministria u drejtua nga Sajmi Tahiri, i cili edhe në cilësinë e ministrit Brendshëm, por edhe me zellin e politikanëve temi, i kushtoi një vëmendje forcës policore, freskimit saj me djemtë me vajza të ri, me uniforma të reja, në një farë mënyre duke shtuar respektin për këtë forcë policore. Më pas gjatë xhafës pati një vëmendje tjetër, pra vëmendje ndaj operacioneve, ndaj rezultateve, kishte një emergjenca e kanabisit, por u duk si kjo vëmendje ra ndaj trupës policore. Shoh që ju po e riktheni sërish. Jo, së pari, du të them që unë kam filluar ditën time të parë të punës duke në mënyrë simbolike tek ne aty te Ministria Brendshme nga ana e Teatrit Kombëtar është një memorial ku janë ca yje të vendosur në një mur që simbolizojnë policët e rënë në krye detyrës gjatë këtyre viteve të demokracisë tonë dhe që janë shumë. Një numër shumë i madh policësh kanë dhënë jetën për këtë vend dhe duhet të them që si asnjë organizatë tjetër, madje as si forcat armatosura, policia e shtetit ka paguar një çmim shumë të lartë për ne, për sigurinë tonë. Dhe nganjëherë ka paguar një çmim të lartë përballë marrëzisë tonë. Dhe për këtë arsye, policia e shtetit si organizat meriton respekt, jo në respekt, se respekti është shumë pak. Meriton respekt dhe mbështetje të plot nga të gjithë, jo nga ministri që ka bërë detyrë, por nga gjithë shoqëria. Sigurisht që ne tentojmë, jo ne, por përgjithsisht tentojmë që tek policia të shohim problemet. Nuk shohim ato që bëjnë, por shohim ato që s'bëjnë. Nuk shohim ato që është i mirë, por shohim ato që është jashtë parametrave. E në këtë kuptim më them që vëmendja ndaj saj e ministrit është detyrë. Dhe e kam absolutisht një ndër prioritetet e mia të mëdha që të fokusohem tek motivimi i trupës policisë për të shërbyer me dinjitet dhe me ndershmëri ndaj interesave të vendit dhe ndaj sigurisë tonë të përbashkët. Dhe për këtë kërkohet shumë gjëra. Kërkohet investim, kërkohet që të investojmë tek të gjitha. E para tek mendja, tek trupi, tek zemra e policisë, në mënyrë që ata të jenë aty ku duhet të jetë një trup policore e një shteti që donë së shpejti të rreshtohet në krahut e familjes europiane ku kemi ato trupa policore që ne tashmë pak a shumë i njohim, unë e ti dhe shqiptarët tashmë e kanë parë të gjithë dhe nuk ka asnjë arsye pse mos jemi në kushtet të ngjashme. Ju përmendët Kosovën. Kosova ka fatin që po i ngre nga e para. Dakor, po ishte shfaqje madhështore. Po i ngre nga e para. Ishte shfaqje madhështore, uniforma, veshjet, disiplina. Kosova, po të shofsh te Kosova, aty brenda atyre trupave të Kosovës, shef një dashuri të pashfaqur tash 100 vjet. Ata aspirojnë për 100 vjetësh të kenë një policë të tyrin, të kenë një ushtar të tyrin, dhe aty materializohet një ambicie shekullore e popullit shqiptar të Kosovës për ta patur këtë trup të tillë, e cila është ekipi kombëtar numër 1.
Se ne ngaherë ja kushtojmë gjithë vëmendjen e ekipit tonë të futbollit, 10 vetëve, ndërkohë që ushtria dhe policia janë ekip kombëtar. Aty i vëmë edhe simbolet tona kombëtare etj. Me radhë. Dhe në fakt duhet që kështu ta konceptojnë ata vetën, policia dhe ushtria ta konceptojnë vetën si një ekip kombëtar, apo po në një mënyrë duhet i konceptojmë dhe ne, që janë një ekip që na mbron, po dhe na përfaqëson, sepse është një imazh i joni. Kështu që edhe në këtë pikpamje, pra në të gjitha aspektet, qoftë aspektin e përgatitjes profesionale, po qoftë në aspektin edhe në aspektin e hijeshisë, ne duhet të investojmë që të kemi një trup policore edhe të ndershme, të fortë, por edhe të hishme, sepse aty kemi investuar simbolet tona nacionale. E kështu në këtë kuadër janë ato kërkesat që kanë gjetur ndoshta edhe një jehon nga herë pozitive, nga herë janë pritur me një lloj qesëndije nga element caktuar të publik, nga herë janë keq interpretuar dhe disa kërkesa të mia, siç përmenda që bërë një gest me barkut që nuk qëndron, pavarësisht qesëndisë apo ironisë, është një problem që qëndron. Por nuk përtoj, që e kam përgjigjështruar dhe nuk përtoj ta përgjigjështoj prapë, sepse kur nuk mund t'i drejtohem një polici, sido qoftë, cila do qofshin dimensionet e tij trupore, t'i drejtohem me atë gjuhën që u përmend. Sepse dinjiteti i njeriut është gjëja më supreme që duhet të na udhëheqë të gjithëve në jetën tonë. Edhe dinjiteti i një polici është dinjiteti i një njeriu plus. Kështu që por sigurisht edhe në respekt të këtij dinjiteti duhet që policët të jenë aty ku duhet të jenë në parametra fizik të duhur, parametra mendor, intelektual, profesional të duhur dhe mbi të gjitha parametrat moral aty ku duhet. Pak ky bie që përgjinjëstrimi duhet në pak kohë. Pasi pak ditë më të mbarë përgjinjëstruat faktin që nga Ministria juaj është bërë një deklarat për procedim penal të disa pedagogëve dhe personave publik që morën pjesë në protestën e studentëve. Si është historia e këtij përgjinjëstrimi? Që duhet të u rënduan në fakt, zotë ministër, për mua si e shikoj unë sigurisht ju besoj ju kur thoni që ajo deklarat nuk është bërë, po ndoshta u rëndua pak nga vonesa në reagim. Po sigurisht sa herë ka një gënjeshtër, përgjinjëstrimet janë të lidhura janë reflektim ndaj gënjeshtrave. Kështu që jam i detyruar të bëj një përgjinjëstrim të dytë, për arsye të një gënjeshtre të dytë që qarkulloi ato ditë, të cilën dhe unë besova në fillim. Pra, përse reagua me vonesë, ishte fakti që u duk shumë e besueshme. U tha që e ka referuar policia, unë nuk çekoj referimet e policisë në prokurori. As është detyra ime në fakt të di që sa veta referon në policia. Edhe tani që po flasim dhe mund të jenë me 10 qytetarë që për shkak të delikteve të ndryshme administrative apo penale referohen në polici, kështu që nuk i çekoj këto. Dhe rastin e pedagogëve në fjalë në fillim e besova. Edhe mu duk absurd, po thash tash ato kanë procedura standarde dhe le të bëhen procedura standarde, le ta bajmë barën e përgjegjësisë morale publike, por kështu e besova vërtet. Pas insistimit dhe pas kërkova evidencë, ku janë dokumentat që vërtetojnë që këta janë dhënë për ndjekje penale. Dhe për habin time, më rezultoi që s'kishte. Dhe në këtë moment bërëm dhe përgjinjëstrimi, që thamë, na vje keq po s'ka. Sigurisht që kishte qenë fare lehtë për ta vërtetuar kushdo këtë punë, sepse nëse ndaj njeriu fillon një proces penal, i pari që e merr vesh është vetë personi i vënë në një proces të tillë, avokati i tij, etj. Sigurisht që njoftohet, se nuk bën ndjekje të fshehta. Kjo është procedimi i fshehtë është i ndaluar në një vend si joni. Kështu që ndjekje qartje për të gjithë ata që u bën si thua me apo pa dashje të zëvendës. Si mendoni që ka dalë? Pra keni hetuar, për shembull, një nga idetë mund të jetë policia bën një raportim ditor, ju e dini, në organet kryesore të vendit, a? Policia mbledh informacione pafundë, nga 10.000 punonjës policie në një ditë secili prej tyre bën një informacion. Po sa thonë që bën 10.000 faqe informacione. Mund të jenë informacione të cilat mund të kenë shkuar në zyrën e kryeministrit, në zyrën tuaj, në zyrën e shefit shërbimeve, në zyrën e presidentit. Ka shumë informacione të policisë. Dhe bepas një nga këto zyra mund ta ketë rrjedhur në publik të shitur. Është bëhet fjalë për një rast tillë? Po nuk e di, nuk duhet të spekuloj këtu. Unë di që informacionet e policisë prodhohen shumë, ndahen në shumë adresa dhe media merr shumë informacione të tilla, për arsye se ato një pjesë e madhe e tyre nuk janë të klasifikuara.
që flasin për situatën penale në vendet tjera radhë. Jo, këto që nuk janë klasifikuar, them. Dhe diku prej këtyre besoj që kanë qenë përmendur ndoshta edhe emrat e pedagogëve në fjalë si pjesëmarrës. Sepse mbani parasysh këtë që policia bën raportimet e vet. Po raportime, ishte këtu, ndodhi kjo. Dhe po mendoni që mund të ketë dalë për shembull duke pas parasysh dhe situatën politike, mund të ketë rrjedhur për shembull me ose pa dashje nga Instituti Presidentit të Republikës? Duhet mirë kuptoni që jam i dënuar që momentin që kam marrë të detyrë që mos i shpreh gjitha dyshimet e mia kështu në publik. Është një lloj dënimi. Por dyshimet i keni? Po, dyshimet edhe i kam, mbase disa prej tyre i kam edhe të verifikuara, por nuk ja vlen të diskutohen. Rëndësi ka kjo, që nuk ka asgjë të vërtetë në këtë histori, dhe kaq. Dhe do të mbite keq nëse do të ishte vërtet, për arsye se do të ishte diçka krejtësisht pa kuptim. Në një protestë studentësh, ku ka me disa mijëra studentë në rrugë, edhe pedagogë, e qytetarë të tjerë, ku policia është pothuajse inekzistente aty. Pra e ka lënë është shumë periferike, po. E ka lënë atë skenën në dorë të protestuesve, duke u përpjekur që të balancojë midis interesit dhe drejtës për protest dhe drejtës për të shfrytzuar rrugët dhe sheshet e infrastrukturës dhe vendin nga tjerë që nuk protestojnë, sepse kemi dy palë, dy interesa që konkurrojnë, po të dyja të ligjshme. Se të kjo e keni shkelur, të kjo e dyta, po le të themi prevalon drejta morale e studentëve për momentin dhe kemi qenë në këtë balancën e vështirë për të zgjedhur atë qëndrimin strikt ndaj ligjit dhe bërjen palë me qytetarët që duan infrastrukturën për cilën kanë paguar në dispozicion, dhe besoni për këtë presion e ndjejmë për ditë nga qytetarët të cilët kanë vetëm një objektiv, të mbërrinë sa më shpejt në një destinacion, dhe nuk i intereson asgjë tjetër. Dhe është drejt legjitime e këtyre që duhet mbërrinë në punë në orarin e caktuar, që të çojë fëmijën në kopësht se ka një ek shumë e radhë. Pra kemi patur këtë presion dhe vazhdojmë ta kemi, ashtu si kundër kemi edhe përgjithësinë që tu garantojmë studentëve tanë, që janë fëmijët tanë, tu garantojmë të drejtën që të shprehin ato që kanë. Dhe në këtë balancë të vështirë, policia sigurisht që është në mes, dhe kur je në mes, kthehesh në një lloj targeti. Por për fat mirë, ky incidenti i supozuar dhe i përhapur me shpejtësinë e elektroneve, me qëllim, sigurisht pa dashjes lajme pa dashje nuk dalin. Ama pa qëllim të ishin komentet pastaj që u bën mbi një, kam patur dhe miq që më kanë qortuar rënd se si ka mundsi policia jote, se kështu është ky termi koncepti, po. E kthejmë në sultanat çdo gjë kështu dhe themi që policia jote, si ka mundsi policia jote persekuton, procedon pedagogët, kolegët e mi të djeshëm, se e kam bërë dhe këtë punë e pedagogët për shumë kohë dhe ndjeje pak keq, por për fat mirë si ishte vërtet, mund të ishte qenë. S'do të ishte ndonjë apokalips i madh, edhe po të ishte qenë vërtet që të ishte bërë një procedim. Por nuk është bërë, për fat. Një pyetje të fundit para se shkojmë në publicitet. Mendoni që këto janë protesta gjenuine studentësh apo kanë ndikim? Keni informacione që mund kenë ndikime edhe të tjera? Ne nuk kemi mbledhur informacione për protestet e studentëve. Nuk hetojmë, kështu që nuk kam informacione se çfarë ndodh atje. Nuk janë objekt për të zhvilluar veprimtari informuese mbi to. Për ne ato janë protesta studentësh për çështje të qarta, të mirë artikuluara dhe të mirë mbrojtura prej tyre. Sigurisht është çështje tjetër pastaj diskutojmë rreth përmbajtjes, por ne nuk kemi të dhëna, nuk kemi evidencë që të na çojë drejt përfundimeve të tilla të përfshirjes. Sigurisht që ne nuk jemi naiv për të mos ditur disa të vërteta bazike që çdo protestë mirë, çdo qëllim i mirë, çdo lëvizje e mirë shoqërohet nga fenomene anësore, të cilat mundohen të infiltrojnë, ta përdorin, ta keqpërdorin, ta instrumentalizojnë etj. Pra rreth një protestë të tillë, sigurisht pa asnjë dozë naiviteti, sigurisht që ka infiltrime, interesash të ndryshme, të gjitha llojeve. Brenda dhe jashtë. Të gjitha llojeve, do thotë që janë të gjitha llojeve. Okej.
Publicitet në prerja e dytë e rikthehemi në pjesën e tretë me një intervistë pak me pjesë më delikate të intervistës, flasim pak edhe për raportet politike të Sandër Lleshajt në qeveri me institucionet. Mos harrojmë se çfarë shkaktoi fillimisht emërimi dhe pastaj dekretimi i tij për gati më shumë se 2 javë. Rikthehemi pas pak. Qëndroni me ne dhe me ministrin Lleshaj. Rikthehemi pas pak.
Rikthehemi në pjesën e tretë fjala e fundit, këtu në Real Story me Ministrin e Punëve të Brendshme, po sapo pat një spot atë të herojit vitit që Vision Plus e hap për herë të parë. Tashmë ka kaluar faza e parë në faqen tonë të internetit, në visionplus.tv mund të merrni pjesë në votim, ku për 10 emrat kryesorë dhe natën e Krishtinëve, pra ditën e hënë, do të nxjerrim dhe emrin e fituesit, ndër të tjerë mbëhet qevi, kryesojnë studentët, padyshim, po mbëhet qevi se ndërto është edhe policia Ina Nuka, e cila humbi u dëmtua në krye të detyrës. Zoti Ministër, gjendja e saj tani është normalizuar. Gjendja e saj është normalizuar, ajo nesër mbrin në AD. Dhe ajo është, pra, siç u thash, pra Ina Nuka është ndër personat më të votuar në këtë konkurs për herë të parë, heroi i vitit 2018. Votimet vazhdojnë online, pra deri afër mesnatës, pra të Krishtlindjeve. Po flasim pak, e di që ju jeni ri në politikë, zoti Ministër, por i keni qenë pranë politikës prej shumë vitesh. Pas gjitha asaj, Zella Mahije, si e konsideroni raportin me Presidentin e Republikës sot? Raportin me Presidentin e Republikës e konsideroj krejt normal, raportin që duhet ketë një Ministri i Brendshëm me Presidentin e Republikës. Po, çfarë ngërçin patja ditë midis temi ju të dyve, temi edhe nivel personal. U fol për takim, kërkuar në rrugë private, rrugë zyrtare, se temi presidenti ka mohuar, ka thënë që ka kërkuar takim në formë zyrtare, cila është e vërteta? Nuk ka patur asnjë lloj ngërçi në nivelin personal, për arsye se s'ka arsye, ne nuk kemi pasur kurrë ndonjë marrëdhënie personale me Presidentin e Republikës. Që s'ka pas asnjë arsye për të pasur një ngërç personal. Po mos u bë personale ato ditë, them. Jo, nuk besoj të ketë pas asnjë gjë personale. Unë këtë histori me thënë drejtën e kam arkivuar me një shije të caktuar, domethënë me shijen më të mirë të mundshme, por domethënë e kam arkivuar për arsye se është histori e mbyllur mirë, pas një procesi fantastik skrinimi. Dhe ndihem mirë që u mbyll kështu, ndihem mirë që u mbyll pas një procesi të pazakontë skrinimi. Të pazakontë e quani ju? Pazakontë, patjetër, i pazakontë. Ti marrë me radhë, zoti Ministër, a kishte drejt presidentin në teknikalitetin kushtetues që e pengonte atë t'ju dekretonte si ministër? Pra fakti që ju ishit general. Nuk do të them asnjë fjalë për të drejtën e presidentit, nuk dua ta gjykoj presidentin kurse si, do ta lë atje në shejtrin e postit lartë që mban, dhe nuk duhet ta diskutoj çështjen e presidentit, pra të drejtës tij apo jo. Sigurisht që unë kam patur dhe vazhdoj të kem po të njëjtin opinion që unë kam qenë ushtarak aktiv i forcave armatosore, unë jam liruar në vitin 2013 prej tyre, dhe për hir të historisë, për të mbetur në histori, kam marrë një dekret të dytë lirimin në vitin 2018, pra jam liruar 2 herë prej tyre. Që kam bën vërtet të distancuar plotësisht. Zoti Ministër, ju keni patur, siç u fol, përfitime direkte apo indirekte gjatë këtyre viteve për shkak të këtij statusi të dyfisht, pra duke mos qenë ushtarak, ka përfituar Sandër Lleshi si general pasi fituat të drejtë në gjyq? Jo, unë kam përfituar gjatë gjithë jetës time vetëm të ardhurat legale që kam marrë nga të ardhurat e për punën time në shtetin tim. Këto ka qenë gjithë jetën të ardhurat e vetme që kam marrë në jetën time, dhe që besoj që nuk do t'i ndryshoj si burimet e të ardhurat, nuk do t'i ndryshoj, do kem vetëm këto. Kaq mund t'ju them për këtë punë. Të ardhurat e mia janë publike, pastaj janë të deklaruar, gjithë jetën time kam deklaruar të ardhurat e mia. Sigurisht ka patur një moment që për shkak të një vendimi të padrejtë një presidenti të Shqipërisë dikur, ai vendimi i tij Zoti Nishani, vendimi dekretit i tij është shpallur i pavlefshëm dhe ai i ka shkaktuar një kosto buxhetit shqiptar me vendimin e tij të padrejtë, për cilin ju jeni dëmshpërbyer apo jo? Po, jam dëmshpërbyer për shkak të një vendimi të padrejtë të firmosur nga zoti Nishani. Zoti Ministër, kritikët ndaj jush thanë atë kohë se si mund të bëhet ministri i Brendshëm, këshilltari i Sigurisë së Kryeministrit, i cili nuk ngriti asnjëherë publikisht zërin kundër kanabizimit të vendit. Por unë po ju pyes, të paktën e keni bërë këtë jo publikisht dhe formalisht me kryeministrin? Ju s'mund të prisni kurrë prej këshilltarit të kryeministrit që të bëhet zëdhënësi publik i tij. Pra, këshilltarët punojnë
Në parapaskenë normalisht. Pas perdeve. Prandaj po ju bëj pyetjen. Këshilltar diskret dhe profesionist. Keni ngritur ju këtë zë gjatë viteve që qenë këshilltar Sigurisë Kombëtare? Sigurisht që ne kemi patur një proces shumë intensiv në shumë fushat Sigurisë Kombëtare, ku edhe çështja e kanabisit ka qenë në agjendën e në prioritetet tona. Besoj ju e mbani mend që kjo qeveri është adresuar me në mënyrë robuste kanabisit dhe lazaratit në vitin 2014 dhe shemi një nga fortesat e këtij fenomeni në Shqipëri, fenomeni i cili për hir të vërtetës ka filluar që në fillimin e demokracisë në vendin tonë dhe është zhvilluar për fat keq bashkë me të, duke me tendencë rritëse. Në vitin 2014 ne kemi organizuar një goditje të madhe, mos harroni, në Lazarat, është zhvilluar jo një aksion policor, po një betejë ushtarake. Edhe me viktima në radhët viktima të tjera dhe me një sekuestrim të një arsenali të frikshëm, armatimi, municionit të gjithë kalibrave. Pra në Lazarat ne kemi patur rreth një batalion, rreth gati një brigadë komisorie përballë. Pra një strukturë të madhe, të armatosur, e cila ishte paramilitare, e cila ishte roja e një fenomeni jashtëzakonisht të rrezikshëm, i cili i ka shkaktuar dëm në Shqipërisë dhe që vazhdon edhe sot të shkaktoi përmes legasisë që ka krijuar. Por kjo më pas shkaktoi fenomenin tjetër apo jo? Shkaktoi shumë fenomene tjera dhe vazhdon akoma të ketë impaktin e vet, sepse ja e pranonin që vendi u kanabizua gjatë vitit 2014. Këtë term nuk e pëlqej. Fundi vitit 2000 ose mesi vitit 2017. Termi nuk e pëlqej fjalën kanabizim, për shkak se është politik apo për shkak se nuk është i vërtetë. Një lloj folje e re e gjuhës shqipe, nuk e besoj që po të shohim fjalorët e vjetra gjem apo se gjem, domethënë kemi pra nuk e pranoni me që është termi krijuar nga politika apo sepse nuk e pranoni si fenomen. Tu ka patur probleme të përhapjes së kanabisit në të gjithë vendin. Ka qenë edhe më para, ka patur intensitet të shtuar, sidomos në periudhë të caktuara. Edhe shembja e Lazaratit bëri që fenomeni të shpërthejë, të agravohet, të përhapet, të ketë një lloj kancerizimi, i cili u identifikua shpejt dhe u morën kontroll shpejt. Dhe po them që me qenë të pyete për rolin tim, diçka do të them që ka qenë publike, nuk e kam thënë, po është bërë publike që ditën e parë, që strategjinë e re anti-kanabis e kam formuluar, procesin e kam drejtuar unë dhe aty në strategji janë një pjesë e madhe janë edhe idetë mia personale, të cilat quhen në një ndryshim të qasjes se si do ta adresohemi fenomenit. Dhe tham atëherë edhe ndryshimi thelbësor ishte që ne nuk do të luftojmë më kundër bimëve, dalim të korrim siç ditë policia dhe korte parcela dhe për male në gusht, po tham do ta mbyllim fenomenin në janar, kur është ende pa filluar, duke bajtur në kontroll vendet e kultivimit, serat, depot, pikat e kalimit kufitar etj. Me radhë, dhe arritëm që në një kohë të shpejt policia të korri sukseset mëdha. Jo thjesht se ndryshoi serioziteti, do të unë pretendoj, por sepse ndryshoi strategjia. Se ndoqim një strategji, mendoj unë, me modesti, apo pa modesti po deshin, ndoqim një strategji tjetër të pa ndjekur asnjëherë më parë, që tham, është më racionale të azjesojmë 1000 bimë që mund të jenë mbjellë në një sipërfaqe sa kjo tryezë, kur janë në trajtën fillestare, se sa të presim sa këto të mbillen këtu, pastaj prej këtu transportohen nëpër male, të rriten e të fillojnë pastaj, edhe kjo na çon një sukses spektakolar. Ne kemi patur një sukses spektakolar në këtë fushë. Dhe sot, në një harku e 2 viteve, gati fenomeni është shembur, është shkatruar në mënyrë, besoj unë, të pakthyeshme kanabisit. Sigurisht, sfida mbetet se pas kanabisit qëndrojnë në rrjete kriminale, qëndrojnë para, dhe nuk do të jap asnjë dozë euforie për këtë që kemi shkatruar kanabisin. Po, kemi shkatruar kanabisin, e kemi shkatruar, besoj, përfundimisht, por kemi trashëgimin e krijuar për këtij fenomeni, trashëgimin 20 apo 28 vjeçare, me të cilën duhet merremi dhe po merremi intensivisht. Zotë Ministri, janë shkatruar gjithashtu lidhjet, pasi paraardhësi juaj për ballë gazetari në këtë tryezë, në këtë emision dhe një tjetër në televizion tjetër, e ka pohuar që në mars vitit 2017, apo më saktë 2016, kur ai e mori detyrën, se drejtues, numri i konsiderueshëm drejtues dhe funksionarësh policisë o kanë bashkëpunuar ose kanë heshtur përballë këtij fenomeni.
Mendoni që ja keni arritur që ta shkëpusni policinë, jo thjesht imazhin e saj, Jo. po lidhjet që mund kenë eksponent saj me eksponent botës krimit që temi u investuan në këtë biznes të palishëm dhe kriminal. Ju mund ta drejtoni gishtin ku të doni, ndaj kujt do. Për sa kohë ekziston një fenomen në një vend si joni, ndaj kujt do ta drejtosh gishtin nuk gabon. Sepse në një farë mënyre policia sigurisht ka përgjegjësi të madhe, drejtuesit e policisë sigurisht, institucionet e tjera sigurisht, politikë sigurisht, shoqëria në vetvete, sepse ne gjithë e kemi parë. Se nuk është e thënë që nëse shoh një fenomen negativ, ne drejtojmë dhe të fajsojmë vetëm policinë, për këtë ndërkohë që vetë ndoshta kemi mbyllur një sy apo pra ka qenë e gjithë shoqëria. Si thosh, për një fenomen të tillë, është e gjithë shoqëria e përfshirë. Sigurisht që ne drejtojmë gishtin nga tjetri kollaj, harrojmë që kur drejtojmë gishtin kështu ca një atëre të tjerë kemi kthyer nga vetja. Kur drejtojmë gishtin ndaj tjerëve është një fjalë më duket afrikane që thotë mos e drejto gishtin te tjetri, se tre tjerë automatikisht i drejton nga vetja. Ka pasur edhe punonjës policie, edhe punonjës të strukturave tjera, të pyjeve, të administratës lokale, të agjensive tjera, qytetarë të thjeshtë, ka patur shumë njerëz që janë përfshirë në role të ndryshme këtë. Në këtë shumë. Rëndësi ka që ne e kemi vënë këtë, pra ofensiva jonë ndaj këtij fenomeni ka momentumin më të mirë, ka vrullin më të lartë dhe ne besojmë që me bimën kanabis e kemi fituar betejën në mënyrë maksimale. Ndërkohë që operacioni vazhdon. Ndërkohë Klement Balili për shembull është i lirë. Vazhdon të lirë. Jo vetëm Balili. Jo vetëm ai. Ne tentojmë. Peshqit e mëdhej votojnë të lirë edhe aty ku s'ka urdhër ministri. Ju e dini që kompjuterat kanë dy lloj kujtesash. Ka një kujtesë operacionale afat shkurtër dhe një kujtesë tjetër afat gjatë. Nëse do të bëjmë bashkë të dyja kujtesat tona, ne do të mësojmë që nuk kemi vetëm Balilin, me që përmend emrin ju dhe gabimisht ja përmenda unë, por kemi edhe disa mira të tjerë. Për fatin tonë të keq. Shqipëria është një vend i cili ka në listën e saj të kërkimit disa mira qytetarë të saj. Jo është arsye pse ju publikuat listën e kërkuarve në çdo qark? Pra ishte një farë rikujtese që ne nuk ju harrojmë. Jo, është një program. Ne këtë do ta shndrojmë në program. Ne çdo njeri i cili ka llogari për të dhënë përpara ligjit dhe popullit shqiptar duhet të ndihet në këtë presionin për ta dhënë këtë llogari. Ka shumë njerëz, po shumë fare që janë dënuar me burgim të përjetshëm. Dhe qarkullojnë lirë në Shqipëri. Edhe në përbot. Dhe tash ne gjithmonë kujtojmë këtë të fundit. Këtë e kujtojnë amerikanët, prandaj. Qartë, por ne nuk jemi vetëm përgjegjës për këtë të fundit. Sigurisht që ky i fundit dhe ai i më i parë i listës janë të gjithë në listë dhe me të gjithë duhet të merremi. Dhe ne po punojmë intensivisht për ndërtuar një program të mirëfillt kërkimi. Kërkimi në mënyrë që çdo person i cili ka një llogari për të dhënë, qoftë edhe vrasi një polici para X vitesh që ende qarkullon i lirë nuk dihet se ku në përbot, duhet të zhvillojmë këtë punë, këtë përpjekje për hir të drejtësisë. Drejtësia e pa ekzekutuar është drejtësia e pa dhënë. Ne nuk mund të kënaqemi me faktin që kemi kaq veta të dënuar, ndërkohë që këto janë jashtë dhe nuk vuajnë dënimin e tyre. Operacioni Forca e Ligjit do të vazhdojë? Operacioni Forca e Ligjit do të intensifikohet. Kjo do të thotë, ai që tha kryeministri kur u largua Fatmir Xhafa, faleminderit për kaq, por tani duhen ritme të tjera, se për shembull nuk kanë munguar zëra kritike edhe nga vetë brenda mazhorancës, që kjo Forca e Ligjit në qarqe caktuara, po ju përmend 3. Elbasan, Shkodër, apo Durrës, ka goditur grupe kriminale, po duket sikur ka goditur në thojza grupet njërit krah. Dhe nuk ka goditur, themi, se grupet kriminale, ju e dini, janë kompeticion. Pra, janë goditur grupet kriminale të njërit krah, por kompetitorët e tyre të krahut tjetër vazhdojnë aktivitetin e tyre. Pra, kjo ka qenë një nga kritikat që ju dha operacionit Forca e Ligjit dhe nga ata që janë dashamirës me Zoti Balla, për sa kohë ta përdorim këtë termin grupet kriminale të njërit krah, jemi duke bërë flas grupet kriminale kompetitorët, ku diun, në Elbasan, 2 grupe kriminale, në Durrës, 2 grupe kriminale, në Fier, 2 grupe kriminale, në Vlorë, 2 grupe kriminale, në Shkodër, 2 grupe kriminale. Duket sikur goditet njëri dhe tjetri, ndërkohë që goditet duhet të jetë
Da gjithë njësoj, apo? Tash, këto janë çështje të karakterit operacional, se mënyrën teknikën se si godet policia, këto janë çështje që kanë bënë me teknikat e operimit, se si mund t'i qasë një policia godet këtë, edhe ndërkohë ky tjetri ka ngelur sot pa e goditur, nesër do t'i vi radha se s'bën. Nuk ka një lloj diferencimi të kësaj natyre, nuk mund të ketë. Sa i përket forcës ligjit, unë mund t'ju them vetëm këtë, që forca e ligjit është konceptuar për të marrë me një kategori të caktuar të krimit. Ndërkohë që policia e shtetit nuk përfaqësohet vetëm nga forca e ligjit. E gjithë policia e shtetit është forca e ligjit. Dhe pra e thoni që ishte gabim me etiketimi i tillë i këtij operacioni? Nuk ishte fare gabim, madje unë kam qenë në ata që e kanë nxitur dhe kam kontribuar në krijimin e kësaj strukture specializuar me një fokus të caktuar. Por du të them këtë që nuk dua të krijojmë idenë apo iluzionin që nëse na funksionon mirë forca e ligjit, gjithçka është okay. Ne do të na funksionojë mirë dhe do të funksionojë mirë e gjithë policia do të jetë forca e ligjit. Kjo është maja e shigjetës, si të themi. Kjo struktura që kemi. Dhe kjo ka punuar dhe ka akumuluar më shumë informacion, se kjo kështu ka qenë, ka fazat e vete çdo proces, kjo ka grumbulluar informacion të tjera, dhe ndërkohë tashmë është koha për ta shndruar informacionin në provë dhe për ta shndruar provën në goditje. Dhe kjo do të ndodhi, sepse nuk ka mundësi tjetër përveç se të ndodhi. Zoti ministër, s'më dha një përgjigje për Balilin, ka pasur informacione që mund të jetë të kapjes, por ju thjesht e trajtoni si çdo të kërkuar të jetë kriminal. Unë nga unë mos prisi edhe sikur të jetë kapur tani që të them u kap. Zoti ministër, nuk bëj kështu suspansa të kësaj natyre që do të kapet ose mund të kapet. Pra keni raportin diferent me lajmin? Nuk kam asnjë lloj raporti, nuk jap lajme. Thjesht nuk jap lajme. Zoti ministër, ka një situatë në Vlorë për cilën flitet shumë për njerëz të zhdukur. Si është e vërteta? Pra, ku është e vërteta dhe ku është egzagjerimi i kësaj? Këto histori nuk janë histori të prodhuara nga strukturat e sigurisë ose të policisë. Kështu që nuk mund të komentoj histori që janë prodhuar nga burime të tjera për të një lloj krimi, një lloj legjende për të humurit e pafundëm të Vlorës. Sipas evidencave që ka policia e shtetit, të cilat janë bërë dhe publike dhe ka pasur edhe deklarime publike nga policia e shtetit, nuk rezulton që në Vlorë të kemi një situatë misteriose të humbjes njerëzve pa adresë në masë, siç është artikuluar nga burimet caktuara. Pra ne nuk e themi. Sigurisht që Vlora ka patur dhe ka një situatë disi më të rënduar të kriminalitetit krahasuar me qarqe tjera, ashtu si Kudur. Përse? Po janë shumë faktorë. Janë shumë faktorë. Përgjithsisht, aty ku ka shumë njerëz, aty ku kryqëzohen rrugët e kalimit, kryqëzohen dhe interesat dhe krimi aty shkon. Pra, nuk është vetëm Vlora, është në vende tjera, qytete kryesore ku kryqëzohen rrugët e kalimit. Por me Vlorën është krijuar edhe një lloj miti, nuk është se Vlora është një Palermo e viteve të shkuara. Situata është në përmirësim të vazhdueshëm në përgjithësi treguesit kryesor statistikor të vetë me të cilat ne mund të masim performancën e policisë dhe nivelin e sigurisë janë absolutisht në nivele të pranueshme në kuptimin ose krahasimisht të pranueshme. Sigurisht ambicia jone është që të çojmë gjitha në zero. Por kjo është janë kushte ideale apo iluzive. Zoti ministër, keni paralajmëruar edhe masa drastike për sa i përket ndryshimeve në qarkullimin rrugor. Keni hequr dhe postbllogjet. Qarkullimi rrugor për mua ka përbërë për herë një shqetësim nga këndvështrimi i qytetarit apo nga këndvështrimi i një në punë si shtetit apo sidoqoftë. Kam lëvizur si unë si shumë shqiptar tjerë gjithë Europën e nuk ndesh një kund policë, rrugëve, postbllogje, termi postblok nuk ekziston, nuk e di se si mund ta është term ushtarak, checkpoints janë jo i shikon për këto vendet themi arabe. Jo, thash për Europën, po flas për Europën. Egjipt, Arabi etj këto vendet e i shikon. Europë nuk ka. Edhe në kushte normale paqeje, po
Në Europë shumë rrallë, ndodhin në Europë kur ka një ngjarje. Kur ka një ngjarje sigurisht duhet të ketë dhe këtu, patjetër që po. Por në ditë zakonshme nuk ka pse të ketë dhe kam kërkuar drejtorit policisë që të ndrojë mënyrën e kontrollit, jo të heq kontrollin, por të ndrojë mënyrën. Pra policia duhet të kontrollojë dhe të shqetësojë vetëm ata që meritojnë shqetësimin dhe duhet të shqetësojë fort. Por pa shqetësuar ata të tjerë, sepse kontrollet masive që kontrollojnë gjithë secilin vetëm sepse ka një numër caktuar targe për shembull apo një lloj caktuar makine ose ka një makinë jo mjaftueshmërisht të rëndë dhe bëhet si thua viktime e kontrollit, këto do të marrin fund. Pra ju në parë mënyrë keni konfirmuar drejtorin aktual të policisë si bashkëpunëtorin tuaj gjatë kam konfirmuar gjithë policinë e shtetit. Gjithë policia e shtetit janë bashkëpunëtorët e mi. Nga policia më i thjesht. Ermela është kjo. Mos gaboj se e njohim në Tiranë, është në Tiranë. Por të gjithë policia e shtetit janë bashkëpunëtorë dhe alatët e mi, të gjithë. Të gjithë në princip janë të gjithë alatët dhe bashkëpunëtorët e mi pa të cilët unë nuk mund të bëj asgjë. Ka vetëm një kusht në këtë aleancë të madhe, përkushtimi absolut për të bërë detyrën. Zotë Ministri, vetëm gjë ku mund të prishim me secilin, pastaj është diferenca në përkushtim. Zotë Ministri, përmendët faktin se si ju jeni të jemi shkarkuar nga general, nga presidenti më parshëm Nishani. Ata që nuk deshën që ju të bëshit ministër i Brendshëm, dhe këtu radhis ish kryeministra, ish president, gazetar, përmendën një rol tuaj në gjatë ngjarjeve para, gjatë dhe pas 21 janarit. Cila është e vërteta e kësaj? Njërë, do t'ju korrigjoj, nuk ka patur disa ish president që se kanë dashur të, ka pasur vetëm një ish president, i cili ka qenë në konflikt, si thosh, interesi me çështjen. Besa di unë president tjerë më kanë uruar dhe kanë shprehur një lloj solidariteti dinjitoz me propozimin në atë kohë. Dhe 21 janari është një ngjarje e largët, e cila për fat keq nuk është hetuar. Unë mund t'ju them vetëm një gjë që në 21 janar unë nuk kam patur armë dhe s'kam vrarë njeri, ndërkohë që janë vrarë njerëz në bulevardin qendror të Tiranës në një ditë krejt zakonshme të qytetit. Me 21 janar di që kam bërë vetëm një punë, që edhe ata dy ushtarë që qëndronin historikisht para Ministrisë Mbrojtjes i kam futur brenda, pra i kam hequr dhe rojet nga Ministria e Mbrojtjes, rojet e jashtme, për të mos provokuar dhe për të deeskaluar. S'kam pas asnjë rol tjetër, se s'mund të kishe, kam qenë në forcat armatosura dhe ato s'kan pasur rol në ngjarjet e 21 janarit. Po tani që jeni ministri i Brendshëm, nuk mendoni që t'i rihapni apo t'i ribëni hetimet për këtë ngjarje? Sigur, unë ta kisha ndorë rihapjen, nuk do të kisha nguruar asnjë sekond për të rihapur, sepse ajo është një ngjarje e cila turpron historinë tonë për faktin që nga forcat e sigurisë së këtij vendi janë vrarë njerëz të paarmatosur në qendër të qytetit në një demonstratë krejt normale, në një protestim krejt normale. Janë vrarë 4 dhe kanë mbetur në tentativë pa vrarë dhe disa mira të tjerë për arsye se janë hedhur në ajër me mira plumba që të dalë nga armë luftarake. Në çdo vend normal kjo punë do të kishte përfunduar sot, jo vetëm për 4 vrarët, por për të gjithë ata të cilët Zoti i ka shpëtuar që plumbat e hedhur, të mira plumba që janë hedhur në ajrin e Tiranës, nuk u kanë rënë në kokë, në oborrin, në rrugë, në shitore e me radhë. Ranë, zonë ministër, atë natë në taracën e kullave binjake, por realisht askush nuk besoj që ishin plumba real. Do të jemi mirënjohës Zotit që ata plumba kanë qenë aq të tillë që nuk kanë zgjedhur në kokë njeriu, fëmijë, gruaje, burrë në qytetin tonë, pa kanë rënë diku në për gardhet apo kopshtet e qytetit, por ama ngjarja është e paprecedent për nga shkelja brutale e çfarëdo standardi sjellje me qytetarët. Një histori e shëmtuar e cila për fatin se nuk është analizuar mbetet ende problem, mbetet ende një rrezik potencial, por është një temë shumë e gjerë, e cila nuk besoj që ka kohë. Po patjetër, pse me 21 janari po afron sërish, po sipas jush pavarësisht hetimeve ka përgjegjës direkt për këtë, si e shikoni ju tashmë që ju jeni vetë ministri i Brendshëm? Sigurisht. Sigurisht që ka përgjegjës. Sigurisht ka përgjegjës për arsye se shteti është shprehur që këto janë vrarë pa dashje. Dhe kjo është thelbi i dramës
dhe thelbi i krimit do thoshe, pse shteti nuk vret kur pa dashje. Shteti edhe mund vrasi, por vetëm me dashje. Në qoftë se shteti i lejon vetes pa kujdesin të vras pa dashje, mund bëjë namin. Kurse si nuk mundet që një shtet të justifikohet me vrasje pa dashje nga ushtarët e tij. Kjo nuk mund të pranohet. Zoti Ministri, një pyetje e fundit. Nga ushtarak, në ministër, besoj rruga drejt politikës është pakthim apo jo? Mbrapa nuk ktheu. Në princip kam që nuk kthej mbrapsh, por që të mos tani që jeni shkarku 2 herë në general, besoj. E kam vetë pamundur, do të ke 2 herë të pamundur. Do të ridekredohem 2 herë për të vajtur, por nuk për të ardhmen me të ardhmen nuk merrem dot. Me të ardhmen nuk merrem dot, nga që s'merrem dot, sepse të ardhmen nuk e determinojmë dot, që të bësh plane është po ashtu një lloj përpjekje e panevojshme. Nuk bëj plane për të ardhmen personale. Nëse për të ardhmen në institucionit bëj shumë plane. Në fakt, në kjo bisedë gati 2 orësha kam krijuar një ide pse kadereja ju pëlqen kaq shumë, po cila është ideja juaj me shkrimtarin e madh? Derisa shkoi në pikën t'ju propozonte për kandidat për president. Historia është historia rastësive. Rastësia më ka llastuar që të njihem me kadaren që para shumë vitesh teksa jetoja dhe shërbeja në Gjermani. Është pjesa e fatit që të njifesh me njëri të madh të rrallë që nuk të bie fati shpesh herë në jetë ta ndeshësh. Mua më ka rënë fati që ta ndesh, ta kem mik. Është privilegj që më ka rezervuar fati. Kam një marrëdhënie jashtëzakonisht mirë, jam shumë i nderuar për misinë e tij dhe jam shumë i lumtur që ne e kemi si brez, kemi një shkrimtar, një personalitet të një përmase të tillë botërore. Nuk po them më tepër. Edhe për mua ishte kënaqësi t'ju kisha sot, zoti ministër. Faleminderit Sandër Lleshajt që ishte sot me mua në Redstory dhe suksesin e tyre. Faleminderit. Redstory kthehet sërish të hënën në ora 21. Deri atëherë nga unë Sokol Balla, natë mirë. Me vendimin e marrë, qeveria shqiptare ka kontribuar që siguria e vendit të jetë më mirë sot se dje. Ne i kemi mirë pritur si miq antarët e MEK, pra ne nuk i konsiderojmë risk. Ka patur, patjetër që ka patur përpjekje serioze, të cilat nuk kanë funksionuar. Fal reagimit parandalues që kemi patur, Shqipëria pati, unë do thosha, meritën që të paktën arriti të japi, të sqarojë një enigmë, e cila u shqetësoi shumë kënd. Ne kishin sinjalizime edhe në rastin e parë që mund të kishte keq përdorim dhe shfaqje nacionaliste të shëmtuara dhe demode. Rastet e ngjarjeve me qytetarë shqiptarë në Greqi sigurisht kanë përbërë një shqetësim të madh. Ne jemi vend që kemi shumë probleme dhe shumë pak policë. Një pjesë të ushtrisë, e cila është e përgatitur, të japim edhe një mision policor. Por për fat mirë, ky incident i supozuar dhe i përhapur me shpejtësinë e elektroneve, me qëllim sigurisht pa dashjes lajme pa dashje nuk dalin.